Kryeministri i ri Malit të Zi është zgjedhur shqiptari Dritan Abazovic. Po kush është Dritan Abazovic? Ai lindi më 25/12/1985 në Ulqin. U rrit në qytetin e lindjes ku e përfundoi shkollën fillore dhe gjimnazin. Gjatë shkollës së mesme themeloi grupin rinor të Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njerëzit, i cili për fokus të veprimtarisë kishte pajtimin e të rinjve në zonat postkonfliktuoze të ish Jugosllavisë. Në vitin 2004, Abazovic ndoqi studimet në Fakultetin e Shkencave Politike në Universitetin e Sarajevës. Titullin politolog i diplomuar e fitoi 3 vjet më vonë, duke përfunduar fakultetin 4 vjeçar në afat rekord për vetëm 2 vjet e 7 muaj. Ishte studenti më i mirë i gjeneratës, si dhe fituesi medalje së artë dhe mirënjohës së artë të Universitetit të Sarajevës. Studimet e magjistraturës se regjistruan në vitin 2007 në Universitetin e Malit të Zi, në degën e marrëdhënieve ndërkombëtare në Fakultetin e Shkencave Politike. Dizertacionin e doktoratës në degën e teorisë politike me temë politika globale, aspektet etike të globalizimit, e mbrojti në vitin 2019 në Fakultetin e Shkencave Politike në Sarajevë. Nën kryetari i qeverisë së Malit të Zi në 2020-ën, kryetari i Këshillit për Luftë kundër Korrupsionit në nivel të lartë në 2021-shin, kryetari i Këshillit për të Drejtat e Fëmijës në 2021-shin, shefi i Byros për Koordinimin Operativ në 2021-shin, kryetari i Komisionit për Sistemin Politik në 2021-shin, deputet në Kuvendin e Malit të Zi nga 2012 deri në vitin 2020. Dritan Abazovic u përfshi mjaft herë në jetën politike të Malit të Zi. Ishte themeluesi i Partisë Politike Qytetare Mali Zi Pozitiv në maj të vitit 2012. Në zgjedhjet parlamentare të njëjtë vit, Mali Zi Pozitiv fitoi 7 mandate në Kuvendin e Malit të Zi. Abazovic ishte deputeti më i ri në Parlamentin malazez e pas kësaj edhe njëri ndër deputetët më aktivi në Kuvend. Mirëpo në vitin 2014 erdhi deri te largimi i qendrimeve në mes Abazovicit dhe udhëheqjes së partisë, edhe ai së bashku me shumicën e anëtarëve lëshoi Malin e Zi Pozitiv dhe në Kuvendin e Malit të Zi veproi si deputet i pavarur. Në fillim të vitit 2015 themeloi URA-n, Lëvizjen Qytetare Integraliste Politike. Në zgjedhjet parlamentare të cilat në Malit të Zi u mbajtën në vitin 2016, URA ishte pjesë e koalicionit të madh Çelësi. Abazovic u zgjodh deputet në Kuvendin e Malit të Zi. Bahen men grindit e ti të hapura me deputetet dhe liderin e partisë në pushtet, Partisë Demokratike të Socializve, ku për shkak të aferave të shumta, kërkoi dorëheqjen e kryeministrit të atërshëm të Malit të Zi, Milo Gjukanovic. Në kongresin e lëvizjes URA, i cili u mbajt në prill të vitit 2017, Abazovic u zgjodh kryetar, post të cilin e mban edhe sot. Është përfaqësuesi i parë një populli pakic, i cili u zgjodh në krye të një partie qytetare në historinë e jetës parlamentare të Malit të Zi. E afirmoi konsiderueshëm partinë në planin ndërkombëtar dhe rajonal, ndërsa vlen të përmendet se një nga sukseset më të rëndësishme në karrierën e tij politike është fakti që në korrik të vitit 2020 në Kongresin e të Gjelbërve të Evropës, URA është bërë partia e parë opozitare në Malin e Zi të Pavarur, e cila u bë pjesë ndonjërës nga familjet e partive europiane. Në mesin e korrikut të vitit 2020, URA i prezantoi opinionit platformën e Zeza në të Bardh, e cila tu bën njerëzit mendimlirë dhe subjekte si Civis, Forumi i Bokës dhe Partia e Drejtësisë dhe Pajtimit. Ky program nënkuptoi disa pika kyçe për përmirësimin e standardit jetësor të të gjithë qytetarëve të Malit të Zi. Disa nga këto pika janë: krijimi i shtetit të së drejtës dhe betejë pa kompromis kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, reforma e sistemit ekonomik, sistemi i arsimit dhe sistemi shëndetësor, si dhe mbrojtja e mjedisit jetësor dhe zhvillimi i qëndrueshëm. Abazovic u zgjodh bartës i listës e Zeza në të Bardh, e cila mori pjesë në zgjedhjet parlamentare të cilat u mbajtën në fund të gushtit të vitit 2020. Gjatë fushatës parazgjedhore foli shpesh për idetë që avokojnë, si edhe për strategjitë të cilat dëshirojnë të zbatojnë nëse fitojnë besimin e qytetarëve. Synimi i politikës së përfaqësuar nga Abazovic është Mali i Zi qytetar, evropian dhe ekologjik.